para, Kokomeloni, vlla, çka jam i posedon 790 milion dollar, që i bjen që ty edhe gati gjysën e Shqipërisë e blin, mas pari ty të blin, ta blin shtëpinë edhe ta shet për hekra. Sa po folim do me thonë për si sene. Kështu që Kokomelonit nuk i rruhet fare, o lali, për ty. A po kupton? Ja ka nis me bo diçka, edhe ka dështu. Ai tjetër ja ka nis, ka dështu. Ky tjetër ja ka nis, ka dështu. Edhe do tjerë spiceki. Mirë. Njerëz të dashur, kam një lajm për ju. Unë jam shtatzën dhe 9 muaj të radhës Shtatzon koka, inshallah s'na qet naj treneq. Fala, më falë se u habita një me se ti jeni me në TikTok i famshëm, edhe nashta ki ma shumë followa se unë edhe je ma i fort, më falni, tash për këshyrëm. A jetu e po, 259 followers a i ki, 286 i kum une, a jetu e po që edhe këtu ta paloj, o shoku. Edhe plus i ki 900.000 like-a, ndërsa une i kam 8 milion. A jetu e po, se ti edhe që ta followers që a i ki nuk je ti i famshëm vet, po t'ka bo tjetër kush.